Hadi ay ne gati. A mundem me vartu. Hajde se kam me shku. A jeni gati krejt. Aktakuza ka shumë meta, gjendja faktike nuk është pasqyruar si duhet, prandaj ne si mbrojtje kemi hapsinë shumë të madhe me kundërshtu pretendimet aktakuzës, mbetet shohim me tutje çka do të ndodhë. Faleminderit.